Lazar Gusha u lind në Pogradec në 27 dhjetor të vitit 1899 dhe vdiq në Tiranë në 12 nëntor 1987. Në letërsinë shqipe është i njohur në pseudonimin Lazgush Poradeci, që poet, shkrimtar e përkthyes shqiptar. Pseudonimi letrar me të cilin njihet vjen nga rrudhja e emrit të tij, për shijatësin Lazar Sotir Gusha, dhe si mbiemër ka përdorur endonimin e vendlindjes Poradeci. Lazgushi është autori dy vëllimeve me poezi, Vallja e yjeve, botuar në vitin 1933, dhe Ylli i zemrës në vitin 1937. Këto dy përmbledhje poetike i ka botuar në Bukuresht të Rumanisë. Për pos dy vëllimeve, Poradeci botoi tregime në prozë ndër të përkohshmet e viteve 30-40, veçanërisht tek përpjekja shqiptare e redaktorit Branko Mergjani. Shkrime prej ti janë shfaqur edhe në të përkohshmet Drita dhe Nëntori, të cilat, të bluara si që qenë nga censorët e kohës, ishin hapësirat më të voliqme për serën e shqipëruesve. Lazgushi është autor i më shumë se 100 poezive, një pjesë prej të cilave edhe poezi dashurie. Ishte adhurue si fjalve arkaike, shprejhjeve filozofike populore, po ajsa i fjalve të reja dhe eksperimenteve leksikore për një am të re. Kuteli, që i redaktoi Yllin e zemrës, e quajti poeti i vetëm shqiptar, që mendoi, foli dhe shkruajti vetëm në gjuhën shqipe. Veç të tjerash janë të njohura poemat Eskursioni teologjik i Sokratit, Mbi ta, Kamadeva, Baladat për Muareme Reshit Çollakun, gjithashtu përktheu disa nga kryeveprat e letërsisë botërore, si Eugeno Njegini të Pushkinit, Lirikat e Lermontovit, të Blokut, poemat e Hajnës, të Majakovskit e Miçkeviçit, Lirikat e Gëtes dhe Hajnës, poezitë Lanaut, Brechtit, Hugoit, Mysez, Byronit, Shelleyt, Burnsit, të Eminescut e poetëve të tjerë të njohur botëror.